Sot jemi e premte 19 prill, ora shënon 22:01. Jemi drejt për së drejti në këtë ditë të fundit të javës. E premtja vjen shpejt, java ikën shpejt. E premtja është nata që unë e pres me shumë dashuri. E kam thënë dhe nuk do të lodhem sëri për sërituri, sepse premtja këtu ka art, ka kulturë të mirë, ka letërsi të mirë, ka dramaturgji të mirë, ka artist të nivelit parë. Për çfarë do të flas sot? Shikoni, kush e ka lexuar një herë Skënder Sherifin do donte t'i rikthej sërish dhe sërish më ka ndodhur mua. Pra, më ka ndodhur për faktin se mbasi kam lexuar Silencium, një botim i tij para disa viteve, yra tashmë në borderline. Në borderline-in e tij, në librin më të fundit të këtij autori në shqiptar obelg. Borderline, libri është saktësisht ky. Pra, borderline është bota e Skënder Sherifit, një botë jashtë normave apo kufive të rëndomt, jashtë kornizimeve apo formatimeve të bezdisshme. Borderline janë poezi që Skënder Sherifi ka shkruar, imagjinoni, diku nga vitet 76-78, kur autori ishte as më pak dhe as më shumë një djaloshar në 21 vjeç. Është shkruar libri dhe janë shkruar poezit në një kohë të themi të trazuar të Europës perëndimore. Mbani mend, jemi në zemër të revolucionit seksual, në Francë, në Angli dhe në vende të tjera të Europës. Jemi në epokën e rokut, nëse doni të Ashashit, edhe të shumë zhvillimeve që mori në atë kohë rinia europiane. Nuk mund të qëndronte jashtë në kësaj race të të rinjve europiane, dhe i riu belgo-shqiptar Skënder Sherifi në atë kohë 21 vjeç. Dhe ndaj është kjo arsye sepse nuk mund të ishin ndryshe poezitë e Sherifit përveç se të angazhuara me mendime, me ide, me thënie, me pikpyetje mbi fatin e njerëzimit. Por sa shqiptare është poezia e këtij gjysmë shqiptari? Do të pyesni shumë nga ju. Dikush thotë që fuqia që ajo mban është tërësisht shqiptare. E thonë disa kritik, pasi është pjesë e asaj poezie që ka nevojë të transmetohet si pjesë e trashëgimisë sonë në vargje. Kur doli Silencium pak vite më parë, ne folëm gjatë për të. E kam intervistuar disa herë Skënder Sherifin dhe nuk mërzitem së ri-intervistuari. Sot ai, së bashku me mua, do të udhtoj në borderline-in e tij poetik. Dhe unë i them, mi mbrëma. Bonsoir, mon cher ami. Bonsoir. Ça va bien? Oui, ça me fait plaisir d'être avec moi. Është një përshëndetje e zakonshme dhe në shenjë të respektit e bëra në frëngjisht, me qenë se është një frankofon në nivelit të pak. Do të shkojmë avec votre plaisir, mon cher ami, amore mio. Oui. Ah, dashuria ime kaq sublime. Dëshiroj që ne të dy të duhemi, si askush në botë, në mira thellime, dëshiroj që të ekzistojmë të përqafuar si askush në universin e jetuar. Mjaftojnë disa vargje, unë lexova vetëm një strof, po ka shumë të tilla, për të kuptuar se sa i thjesht është motivi i jetës tek pena e Skënder Sherifit. Çfarë është kjo dashuri? E drejt për drejt, Skënder, dhe pa dreda. Nga bura. Është dashuri që i kushtohet disa personave të caktuar, po është edhe dashuri si kushtohet gjithë njerëzimit. Do me thënë, është dashuri fragmentare edhe absolute, është një dashuri e demultiplikume si pas momenteve tjetës. Këtu në këtë tekst si e lexova, ishte ton dashuria që o kom kushtu aktorëve të filmave italianë, të koncentrume në tekst, per ata e ka emrin Amore Mio, titull italisht, per me ishte një mënyrë me i nërrua, me au bën një omazh
aktorëve Dhe të mendosh që aktoret të famshëm italianë. janë Sofia Loren, Claudia Cardinal, Silvana Magnani, Monica Vitti, Anna Magnani, Lucia Bozé, Ornella Muti. E pa nuk mund të ishte ndryshe, përveç se fansi këtyre bukurive të Italisë së viteve 60-70, voilà. Shafans, absolutisht. Bien sûr. Mirë, megjithatë, unë mendoj se ka shumë dashuri në librin tënd. Po tjetër. Ky raport i yt me ndjenjën nga vjen Skënder? Po vjen, fillimisht vjen nga revoltat si kom pas në Rini, vjen pastaj nga etja për një absolute alla Rimbaud, edhe ajo, vjen pastaj nga kurioziteti, për të ditur sa më shumë gjana, për të eksperimentuar sa më shumë, për të thithur sa më shumë kultura, arte. E do me thonë të gjitha këto bashkë krijojnë një dëshirë natyrisht për dashuri, po edhe një pyetje se ka dashuri e vërtet mund është 50% e librit i ngopur me dashuri, po libri ka edhe, si e tha në fillim, shumë mirë, ka mendim, ka pikpyetje mi njerëzimin, mi problematikat sociale, politike, filozofike. Do me thonë, nuk je, edhe pse je i tërhequr nga gjitha format e dashurisë, po edhe e konsidero veten si pjesë njerëzimit, edhe të dhem fati njerëzimit, edhe i shtro veti pyetje mi problematikat e njerëzimit. Do me thonë, për një djalë 31 vjeç, është poezi me shumë mendim, fakte, me shumë kërkesa e pyetje humane, si ta thash, flitet për politikë, për situatën në Afrikë, në Europë, në Amerikë, drejtat e njeriut. Ka shumë tekste si përmenden ato probleme të asaj kohë, lufta e Vietnamit. E do me thonë, nuk ka vetëm një poezi egocentrike, une me problemet e mia të dashurisë, edhe jashtë botës reale që më rrethon. Jo, përkundrazi, jam pjesë e botës që më rrethon, këtë botë që më rrethon ka gjanat që më pëlqejnë, ka gjanat që nuk më pëlqejnë, ka gjanat që më revoltojnë, ka gjanat që më shqetësojnë e më krijojnë pyetje, edhe tentoj, nëse nuk e gjaj përgjigjen, s'paki me shtru pyetjen. Eksakt. Do me thonë, ka pyetje, ka përgjigje, ajo që unë vëre në borderline-in tënd, i dashur Skënder, është fakti se ti ke qëndruar 100% besnik gjenezës tënde të një malsori nga Valbona. Po, di famyre po. Këtë e pash në vargun tënd, këtë e pash në ritmin e poezive. Nga vjen kjo kimi, kjo lidhje, dhe si ke arritur ta mbash kaq gjallë? Po, edhe unë e gani herë çuditna me këtë fakt, interesant është. Është ajo besnikria spontane, gati thuja genetike, qaku, flet ajo memoria e lasht e trashigur, ajo jehona e asaj memorie, i kije në veti fjalët e nanës, fjalët e babës, fjalët e gjyshrave, fjalët e figurave shqiptare, fjalët e historisë. Edhe tona këto janë në backgroundin tonë, edhe një farë mënyre me qenë se ti di si e ki atë origjinë, që vjen nga i pik burimi, pik nisje, i thua veti instinktivisht duhet me respektuar. Po nuk e mendon atë gjë, vetëm e pratikon instinktivisht, thua është gjeneza ime, nuk kom pse iki gjenezë time, o burimi im, pse me ik burimit tim. Atëre, mi atë konstatim intuitiv e instinktiv, mas sa nej e vesh personalitetin ton, ose rrugtimin ton, e vesh me shkado, me elementet e Europës, me elementet Amerikan, Afrikan, Asiatike, se nuk prish punë, se nuk ta shvendos piknisjen e identitetit. Do me thonë, janë vetëm elemente shtesë. E ki bazament shqiptarofon ose malsor, si e tha shumë mirë, e nështë është edhe trashigimia subkonscience, e
Kreshnikve e këngëve të vjetra, Muja Halili, Tanusha, A shpërsojnë këto krimtarin tënde, Skënder? A shpërsojnë ndonjë çik? Japin një farë fuqie epike Exact. post-modernitetit andimor. E kjo martes, ky kombinim Shumë e bukur. i frymës antike shqiptare, ana e Odysseus Homerit, tu vois, ajo ana e vjetër kështu, si është e munshune, me ato vargët epike, rapsodike e antike, vjen me figurat e modernitetit frankofon, anglofon, edhe krijon një përplasje në fillim, po masanej krijon një alkimi, një koktel shumë special. Eksakt, vjetre. E kjo është misteri. Do ecim, jemi në shkurt të 1976-ës, 21 vjeçari Skënder Sherifi, duke u thuar në trenin Paris-Bruxelles, kujtohet për Juliette Greco. Për gjithë ata që nuk e dinin, është një këngëtare emblematike në ekzistencializmit, në Saint-Germain-des-Prés. E muza Jean-Paul Sartre. Muza Jean-Paul Sartre, i madhi Jean-Paul Sartre, nuk mund të kishte, përveç Julien Greco, tjetër muzë, po edhe Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir. Ne këndojmë trëndafilor, zogun blu të netëve tona që nuk di ku mbie u njërë, që nuk e di si ndodhja, ne jemi pra në thellësi, miq të vjetër, miq të rinj, maciranor, rërit në nshi. Pa e kuptuar, sepse ndodh kjo. Pa e kuptuar se si gjerkur ëndra tona kanë përullur peizazhe diamantesh në gur. Si shpjegohet që poezitë të shkruara 43 vjetë më parë vijojnë të qëndrojnë për sëri kohës. Po bëja çudi, thash, kanë ato një mister, se çdo gjë vjetrohet. Del jashtë mode, del jashtë kohe. Çfarë kam poezia jote që qëndron? Noshta e ka naturalitetin, sinceritetin. Edhe këto sentimente edhe nuk demodohen, sepse Juliette Grecoja është amblem që kalon kohën. Edhe ti ja kushtoj tekst i cili flet për sentimentet tua, ndjenjat tua, këtë muzë fantastike të viteve 60 në Paris. Ajo muzë hin, si me thamë, hin historinë e këngës franceze, se Juliette Grecoja hin me Jacques Brelin, Charles Trenet, Georges Brassens, Claude Nougaro, edhe on panteonin e memorjes kolektive franceze, edhe për këtë arsye subjekti nuk demodohet, po edhe mënyra e jote sinqertë dhe shumë spontane, e pa kalkulume, e pa sforcume, edhe ajo e kalon kohën, në fakt. Besoj si mu në lezo mas 200 vjetë. Po, ke prashtë. Po, flet këtë tekst, qysh flet sot. Pa problem. Po, në fakt, nuk kemi vetëm Sofia Loren dhe Juliette Greco, por kemi dhe Nenetën, atë pronaren e një kafe popullore të Lagjes. Si përgjante tablove të Breguet. Se bon, attends, rumbullaksia e trupit tënd plot jetë ovale. Me dëshiren e pashuar për të ngrënë e pirë në nivel, shfaqej drejt për drejt nga një piktur flamane, një lloj Rubensi i përzjej me Bruegel. Sa se Nenetë? Po, Neneta, një kafe popullore, është personazhi i jetuar në net? Po, është personazhi vërtet e mante një kafe të Lagjes. Një kafe jo në mod, po kafe popullore e Lagjes. E me qenë se unë e banoja aty afer, shkoja regullisht me shkruat poezia aty, edhe me noj liber në dorë, e aty ishin vetëm njerës kafeve të Lagjeve, pontor, shomazhista. Me qu'est-ce que c'est ça? Écoute, gjithë djaleria dyndej në bistro me plot shpres për të ngjyer majën e Shkopit në sherbetin e mares. Ma qu'est-ce que c'est majë e Shkopit?
Mais tu sais... Ben, c'est quelque chose d'autre, non? Ich den ich weiß, d'accord. mit Gisi Fellini in Film. Ah, my God. Ma kujtoj ke pikturën flamane, Okej. kishte një trup Fellinian, Voilà. edhe krijonte fantazma, OK. e ishte e pritshme. Do më thonë, shpesh herë më ofronte bira, se thonte më ka ardhur një poet në këtë kafe, D'accord. ku vinin vetëm proletar e t'assistuam. Mais tu sais qu'il y a un peu d'érotisme dans cette Mais oui, il poésie. y a un peu d'érotisme. O, ka bien sûr. pak erotizëm në këtë. Oui. Butësia e trupit tënd, thot 21 vjeçari i 76-s, plot dhjam, me forma ovale. Në makutrinë e pashuar për të ngrënë pjata ireale, shihej drejt për drejt nga një piktur belge në anvers. Ah bon. Bah oui. Tek libri i fundit kam parë poezi që janë i ka të gjitha. Një botë lirie, ka hov, ka epsh, ka puls, ka spontanitet. Të gjitha këto. A janë vetë Skënder Sherifi i 76-s? Po, janë me të vërtet personaliteti si kom qenë në atë period, po besoj si edhe këto pulse e këto hove i kom rujt edhe sot, vetëm si au kom shtuën urtësin, një dozë budizmi, një dozë Bertolt Brecht, një distancu me vetën, po në esencë i kom rujt tona këto, të më thonë, tona këto frymëzime, e epshe, e pulse, e impulse të asaj kohë, po me maturitet, me vitet që kalojnë, C'est bon. shtohet edhe ajo la sagesse, ajo urtësia, distanca, filtrimi, autokritika nga njëherë, mi vetë vetën, një farmoshe njeri do me gjetë edhe një lloj qetësie, edhe një lloj heshtje fakt, një heshtje që të mush e që flet në vend të zhurmës fakt. Tek poezia Ura Maribo, ti e sheh urën si diçka që lidh. Po. Ku kalojnë fate, rrjedhin dashurit, çfarë është mesazhi i kësaj poezie? Po jom nis i dashurimi nga Ura Mirabeau e Apollinaire, Oui. sous le pont Mirabeau, Mirabeau, coule la Seine, ouais, je me souviens. Et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent. Po ajo o poezi nostalgjike e dashurisë të Apollinarit, edhe e kohës që nuk vjen, e kohës që kalon. Exact. Edhe ti e kije një mal të asaj kohë që kalon, edhe e kërkon për të kthy ajo kohë, po nuk kthehet. Edhe o poem nostalgjike e romantike, e kom marrë idenë e Mirabeaus, sepse kom shku në natur shpesh herë në Paris, në Urën Mirabeau, edhe kom mendu atë poezi, e kom përjetuar, e kom përjetuar dhe vetën qysh jo mune, e qysh ka qenë Apollineri në atë poezi, në atë moment, edhe e kom bën i konfrontim mes meje dhe Apollinerit. Kush jo mune në Urën Mirabeau sot, në 76, e kush o kanë Apollineri në Urën Mirabeau, kur e ka shkrua i vetë atë poezi, tu vois? E është ai kontrasti, unë e vi ma delirin tim realist, surrealist, flas aty për dashuri, për politik, për skena policore, për ka gjithçka në tekst që lexu vetë, e sheh, o tekst i pa pritur në fakt, e vetëm ai refreni ta rekujton Apollinerin, koha po kalon, nuk jo më 20 vjeç, edhe e përserit atë gjë. Kaloi lumin e qelbur, kohën më nuk e kam. Voilà. Ditët shkuan, van, më 20 vjeç nuk jam. Voilà, exactement. Kaloi lumin e akullt. Po pres që të vdes, vitet keq më plakën, nuk jam më 20 vjeç. Ti vois? E kjo e vullos poezinë e Apollinerit, edhe rikthehet te Apollineri, pikërisht tona strofat shkojnë tona ant, është një, si me thonë, një panoramik kështu komplet, mi gjitha ngjarjet që më kalojnë mua në këtë në atë moment, e refreni më rikthen në nostalgjinë e Apollinerit, edhe mua koha po kalon si te Apollineri,
nu chiamano Exact. e che l'umpo che ti celbun, se nu mun notonen la sen o lumi. Exact. O lumi polum. Çfarë bëre unë tek Borderline, të gjitha poezitë i kushtohen në një rast aktoreve italiane, në një rast këngëtarëve franceze, poetëve të fuqishëm francezi, siç është rasti i Apollinaire. Është e rastësishme kjo, përse cila është pika e lidhjes midis këtyre personazheve, poezive? Do me thonë, është një personazh që më ka frymëzuar diçka mua, Dakord. që është integruar në bagazhin tim edhe në djenjat e mia me universin e kuptoj. tij, edhe masanej si piknisje e marr atë personazh, të cilin një farë mënyrë edhe e falënderoj për çka më ka ofruar mua. Exact. Edhe e krijoj një tablo timen poetike edhe eksistencialiste, se këto poezi janë si një copë ditari, si një ditar subjektivi imi, si mi aqua vetës një kartolin. Bon. Voilà. Wa. Mi aqua ti vetës, si adresoj kartolin, ky moment më ka prek, kjo fotografi më ka prek, kjo ftyre, kjo personazh më ka prek, kjo fjalë më ka prek. Pra është një lloj fotografimi që ti i ke bërë? Është një fotografimi i një momenti caktuar. Ku vjen si një puzzle, e aty ki e peizazhe, ki e referenca kulture, ki e fjalë si i kam një kafe, ki e kujtime të prindve, kujtime todave, kujtime të New Yorkit, Berlinit, Madridit, edhe tëna këto përzihen e vinë aty në tekst, edhe me qenë se piknisja ati teksti ishte e ati si on i kushtum, ti thue faleminderit ati si ta ka shkaktuat piknisja, si një gjyqlonja, si vinë një 2.000, 3.000, 10.000 gjyqlonja, lëshojnë një farë drite poetike edhe kalojnë fakt. E atëre ty të metet gjurma e drites të gjyqlonjave. Këto kalimet e tua më çudisin. Shiko se çfarë kalimesh bën ti në vetëm 3 vargje. Në Nurën Mirabo, e zeze ma gjepsur, ku na rjedh uji i jetës plumbosur, heshtur, fantazma e taksistit të motrës, tani vdekur, nën varfërinë sociale, nën kacafytjet raciale. Mos duhet me ringjallë më ditët e tredhur. Ky kalimi jot. A peshe? Dhe me thonë, nga taksisti motrës. Ki e sken taksisti, ki e sken raciale, ki e sken varfërije sociale e krize ekonomike. A peshe në 3 vargje ki e 3 bota të mryshme. Vjen rasizmi, vjen ekonomia sociali, e vjen taksisti, motrës time. E kalon aty. Si gjyqlonja ka shoni mesazh. Pasta shkon ke afijet e Gestapos, që si kukull të mbledhur në salonet mundane të Parisit dhe Vienës. Si kur të më rikthej koha e vjetër, kur gjuaja thjesht për qef, ca lepuj të egar. Wow! A peshe, kthej Bo se busa! Se bon! Ba we! Kthej heshte Apollineri, e kalojnë gjuën u lepuj të egar, vasamej, të më rikthehet koha vjetër. Kjo është një rikujtese Apollineri, e masamej shkon male në gjuë lepuj të egar. Sakt, shumë e gjetur. Skënder, ne jemi fëmijët e pasigurisë. Bij të një të ardhme pa jehon. Çdo thot jesh biri pasigurisë. Po, on i fatti dëshpor, on jetë pasiguri sociale, pasiguri politike, pasiguri perinin, pasiguri për me gjeti vend pune, pasiguri për me majtë pacen, pasiguri për me majtë Europën e bashkume. Dhe më thonë, ka shumë mos siguri në këtë botë. Ka shumë mos siguri në gjitha aspektet. Mu kujtu e Jean-Jacques Rousseau, të cilët ja kushtoj atë poezi, o filozofi madhë francez, është antiteza e Voltairit, Rousseau-Voltaire, po ky na flet ne për edukatën e fëmijëve, l'edukacion feminin, edhe na jep teori për edukatën,
Mirë po ky vet I qoton fëmijën e tij në asistencë publike. bon. E na jep leksione për edukatën e fëmijëve. Po interesant, Exact. Qysh mundet dikush si I braktisë fëmijën e vet e I çon jetimore në asistencë publike, me na mësua se qysh duhet të edukojë fëmijën. Pak çudi. Cili është filli që lidh silencium me borderline? Ka një lloj është vetëm kronologjia që vazhdon, koha që vazhdon. kuptoj. Në silencio jom 17 vjet, 18. Dakord. Këtu jom 21. Vetëm kanë kaluar 3 vjet e janë 3 vjet eksperjenca që janë në të vi, po pak më të mushune, pak më të dendure, pak më të demultiplikume. Exact. Në borderline janë pak më të kufizume. Do të kemi në silencio janë pak më të kufizume. Këtu janë më të. Do të kemi një borderline 2 apo stopohesh këtu? Do të thënë këtu mbyllet krijimtaria e viteve 70? Këtu mbyllet krijimtaria e viteve 70. Dakord. Edhe 2 etapat e fillimit krijimtarisë time është një farë mënyre 2 kartë vizita se si kom startu në poezia. Bon. Kom startu me silencion, poezit e viteve 72-75, 17 vjet, 20 vjet, kom vazhdu me borderline, 21 vjet, edhe këto janë 2 etapat e fillimit. Exact. Qysh kom fillu në poezi, do me thonë, nëse dikush e shtro pyetjen, po qysh o nis kënë poezi e me shka, o nis me këto 2 libra, kwa. Silencio e borderline, e masanej kom kalu në 2 shka tjetër, kjo, Borderline, do pësni që do thot, shikoni, është shumë e thjesht, do thot thjesht jashtë normave, jashtë kufive të rëndomt, ata kufi që të mbajnë brënda, që të marrin zvar nga një cepke tjetri, do thot thjesht jashtë klonimeve dhe formatimeve të trishtuara, ku ka formatime, ka trishtim, ka mortje. Pra, ti e diku përballë lirisë tënde, po një liri absolute, në botën tënde intime. Kjo është borderline. Po, kjo borderline je jashtë kufive, prehesh mrena kufive, del jashtë kufive, do me thonë, nuk lejo që dikush ta kufizon ty botën. Kjo. Dakord. As nga ana shqiptar, as nga ana franceze, as nga ana amerikane, ju thue vinë mrena shtëpisë juaj, mrena kufive t'juaj, po lem një medal se një moment më lodhin kufit e du me dalë jashtë kufive. Po si ja u thëmë shqiptarve, ja u thëmë edhe francezve, amerikanve, anglezve, është ajo dëshira për i liri absolute, pa barriera, pa censura, autocensura, tabu, voilà. Si e pret lexuesi belg këtë libër? Si e ka pritur? Po lexuesi belg e frankofon e pret mirë sepse I kupton simbolet se I ka jetu edhe vetë ato perioda edhe e di për çka referencohet libri. Nështë lexuesi shqiptar e ka më të komplikume se nuk I njeh tona referencat. E thot, po çfarë do të thonë kjo referencë, kjo pse o ky emën, pse o ky shkrimtar, ky kineaste, pse vjen ky këngëtar këtu. Se ka shumë edhe shpalosje kulture në libër. Kjo është një ranë, po pyetja bazë është si ka ardhur në Shqip. Pse ka ardhur kaq bukur në Shqip? Kush e ka përkthyer? Po une e kom përkthyer bruto, dorën e parë, si me thonë, me atë pulsin tim, me atë lirin tim. Dakord. E masanej, ja kom kërku Albert Nicol, I kom thonë a mund e përpunon pak për ka ona letrare që të kuptoj njerëzit e mos thonë qënë kjo gjuhë shqipe Skender Sherifit, një amalgam I shqipes malësis, I belgjishtes, I anglishtes, I popullorqes, si unë e kom një gjuhë pa disiplinume, fakt. O gjuha ime e duhem pëlqe mua, po këtu janë mësue me tekste pak të dramatizume letrare. Nuk vje kush me gjuhë popullore e me gjuhë argotike shqipe. Poezia Skënder Sherifit është më shumë krijimtaria e një poeti gjithsesi me rënjë identitare shqiptare, por që është rritur dhe edukuar në Perëndim, sidomos mes Francës dhe Belgjikës. Por kjo nuk do thot as pak që arti I tij është pa lidhje me kulturën dhe antropologjinë shqiptare,
Mësohet këtë thënë profesori Artan Fuga në parathënien e librit Borderline. Et dashur Skënder, je te remercie franchement pour votre présence ici. Faleminderit se miku im, edhe përshëndetin cerclin rrethin e francofonëve. Bah oui, bien sûr. E të albanofonëve internacionale. Okej, ishte me mua Skënder Sherifi. Ky poet gjithnjë intrigues belgo-shqiptar, ose shqiptaro-belg. Sepse në trupin e tij, gjysma e gjakut është shqiptarëve, gjysma është e belgëve. E kam intervistuar pafund këtë zotëri sa herë mbri në Tiranë. Do ta intervistoj gjithnjë. Për aq kohë sa poezia ti lexohet një herë dhe pastaj detyrohesh ti rikthehesh. Dhe si punë e poezisë është edhe intervista. E bën një herë, do t'i rikthehesh edhe një herë me Skënder Sherifin. Je te remercie. Po tani do të hidhemi në një hapësirë publicitare. Do të rikthehemi. Dhe do të flasim, nuk po ja them të gjitha. Jemi në 1896-ën. Oscar Wilde. Oscar Wilde. Zbret mbi skenë të famshme Salome. Çfarë ndodh më pas? Ka publicitet.